të fundit, protestat, shuarja atyre dhe ato që pasuan, mocioni dhe kundër mocioni, kanë ngritur tensionet politike në Kosovë, kryesisht shihet gjuha e atë të koalicionit qeveritar. Cilat janë këto beteja dhe si mund të përfitohet nga to, kush janë përfituesit më të mëdhenj dhe kush humbësit më të mëdhenj. Të diskutoj sot me një panel kryesisht kolegësh, gazetarë dhe analistësh, duke filluar nga zoti Alin Matoshi, mirëserdhët. Mirëserdhët gjatë. Zoti Qendrim Gashi, profesor në UP, mirëserdhët. Zoti Imer Mushkollaj, analist, gazetar, mirëserdhët. Mirëserdhët.